Merë me mënë sa letë është me gëzuni zemër njërit. Merë me mënë shfar mrekulli është me gëzuni. I nderumi, nderën. I pështrumi, të pështrën. Le të provojnë të fëmijin familjet e tyne. Vështë ti zëllonin kratë një herë, po me shumë sinceritet. Nonën, babën, vlaun, motrën, të përqof një herë me gjithë shpirt, me gjithë zemër. E ti thot me lishë zemër të dua. Ako investim më të madhë, ke gëzu një zemër që ka më të gëzu. Nëse do dashurime, do është dikush, duj një jezë. Nëse do respekt, respektoj një jezë. Nëse do më të dimu një jezë, një më të një kërë, shumë e thjeshtë brështë.